Po dhe për vdekni me ditë shenjtë e sene, me shti në dhej, se u bo kufoma, burri pa kufoma. Deri kur ki me majtë myt, shpresë? Te kur des. Kur des atëherë. Gjithë joth, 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 joth. Me pa mirë, jo keq. Kom qejf po ma gjetë. Ose gjallë, ose dikë. Ma shumë kom qejf gjallë. Se në ka kallë për gjalli. Po dhe për vdekni me ditë. Shenjtë e ti, sene, me shti në dhej, se u bo kufoma, burri pa kufoma. A është keq, a është krim me mshef një krim? Ku që s'është krim, kush e din. Pa i shka që në ka bo, për vlodhë Zoti. Shka din se bje i Zotit. Qa kishe me thonë këtyne politikanëve që shkojnë atje në dialog edhe e kanë kthy në pazar politik çështjen, fatin e personave të pagjetur ende? S'kam qejf me pa me sy. Kjo do ka të me familje vetë me ofarua. Kom qejf me pas temin, që po nga në krejt. Çka me thonë? Çka me thonë aty në politikanë? Aty jo thonë, ose gjallë ose dekë më ma gjetë. Duhe, më më bo kufoma, kufoma. Që do këtë aty në mja bo, me bo mërmerë pa kufoma. Që do këtë? Deri kur ki me majtë myt, shpresë? Te kur des. Kur des atëherë. Ta maj më në po, po, s'ka. Edhe një herë ishë në arritu një pllamë. Ta ishë në gjetu edhe një herë, ishë në arritu edhe një herë një pllamë. Nuk ishë në krejt të dhimtë. Se krejt pi mërzijës. Flakë ma kemi pa. Qysh është me jetu ma shumë se 25 vjet në pritje? Keq. Gjithë joth, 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 joth. Me pa mirë, jo keq. Shkosh, ku shkosh, dhe jo mërzia të të njikë. Shumë e po. Qysh janë bo festat në familje mas, mas lirimit luftës? Të i po, po me të të mirë që janë bo, po ne trupi jonë s'ke din, zemrat e tona. Ma shumë kum kajtë sa kum po, festë. Më kur i nishë në derët, ku, ku. Ose është në mësëm të qëni në për familje teme, s'muj, nuk muj, po, po duke një njëshë. Po, shumë e bojë.